të nderuar profesor doktor Nusret Planaj, të dashur bashkëdhetor, me që të gjithë jemi prekur nga fatkeqësia, katastrofa natyrore, termeti që ka ndodhur në Shqipëri, ju ftoj fillimisht për një minutë heshtje që ju bëjmë homazh viktimave në Shqipëri. Lavdi. Kjo fatkeqësi na ka prekur të gjithëve. Biles me profesorin e diskutuam nëse është ditë e qelluar për ta mbajtur këtë promovim. Mirë po, libri si i tillë, karakteri i librit ka të bëjë me viktimat, fëmijët, martir të luftës në Kosovë. Atëherë menduam se si i tillë përkon edhe me këtë ngjarje tragjike. Biles na bën edhe me reflektu se për shembull një fatkeqësi natyrore të cilën s'u ne kontrollon askush, sa shumë na ka prekur, e le më ajo që na ka ndodhur nga një okupator i cili nuk merr mundin as të kërkoj falje pas gjithë këtyre dëmeve dhe këqijave që na i ka shkaktuar ndër shekuj. Me profesorin kemi bashkëpunuar edhe më herët, në vitin 2010, nëse nuk gabojem, e kemi promovuar librin e tij të parë për viktimat e luftës në Budapest. Atë botë ky libër pat zgjuar një interesim teje të madh tek publiku hungarez, te mediat, edhe mendoj se luftën që kemi përjetu, normalisht se nuk e harrojmë. Është një thënie që thotë se ata që harrojnë historinë janë të mallkuar që tu përsëritet ajo. Kjo nuk ndodh me neve, sepse në fund fundit është një histori shumë e hershme, e tash që ka ndodhur së voni, ka ndodhur ndër shekuj, ne nuk e harrojmë, por historia për të lënë gjurmë, ajo duhet shkruar. Prandaj unë e përgëzoj profesorin për punën kolosale që e ka bërë, sepse vetëm me libra, me shkrime, lëmë gjurmë në histori, jo vetëm me fjalë. Për të mos humbur kohë më shumë, unë atëherë jap fjalën zotit Shoqëriu të flet disa fjalë për librin dhe pastaj merr fjalën autori. Edhe një herë faleminderit që keni ardhur. Faleminderit zonja ambasadore. Fillimisht dua të përshëndes mysafirin e nderuar nga Kosova, zotin Nusret Plana, për cilin nuk është hera e parë që ndodhet këtu në mes nesh në Stockholm. Ai si bashkautor i librit më të ri Fëmijët Martirë të Kosovës 1981-1999, bashkë me zonjën Hanumshahe Ilazi, në mblodhën sërish këtu për të përruruar një liber që zgjon vërtet emocionet të shumta, një liber që të rëndit zemra, një liber që të krijon dhimbje e përjetime dhe të shtangon nga të merët dhe jethet e skeqës që ushtroj në fund të viteve 1900 ushtria dhe policia pushtuese e Serbisë. Një liber si ky që po përurojmë sot në Stockholm nuk është aq i lehtë për të recensionuar. Dhe kur këtë detyrë ma ofroi zonja ambasadore, nuk e kisha lehtë ta pranoj sepse të recensionosh një liber të këtij vërtet nuk ishte e lehtë. Dhe çe pse mendoj kështu dhe se mendoja kështu që nuk është i lehtë të recensionohet ky libër. Ky libër na sjell paranesh personazhe tragjike të moshave fëminore dhe siç na janë paraqitur këtu në libër nuk mund të përdoren as të bëhen si mjet i ndonjë vlerësimi estetik. Megjithë këtë, është diçka tjetër sa i përket dimensionit etik dhe moral që përmban libri. 1370 fëmijë të vrarë. Faleminderit për korrigjimin. Sidoqoftë, kjo shifër të bën të besosh se për Serbinë vrasja e fëmijëve shqiptar paska qenë njësoj
si kur të vriste minjë. Libri Fëmijët Martirë të Kosovës nuk mund të lexohet me lehtësi, për shkak se duke e shfletuar nga një faqe në tjetrën, ti pa tjetër do të krijosh një hapësirë për emocionet që do të përjetosh nga një personazh tek tjetri. Dhe se cili prej tyre paraqet një tregim, një historinë vetvete. Kujtimi i fëmijëve të vrarë është i domosdoshëm. Autorët e këtij libri e bëjnë këtë në mënyrë të devotshme, duke përcjellë mesazhin e çmuar që kurrë të mos përsëritet diçka e tillë. Në pritje të ngritjes së një parku përkujtimor, autorët Hanım Shahe Ilazi dhe Nusret Plana, me këtë liber u ngritën atyre një lapidar për t'i kujtuar dhe për të mos i harruar kur. Gjithashtu, me këtë liber ata sillin dokumente shtesë, sillin dokumente bindëse, por edhe të rëndritëse natyrisht, për gjakun e pafajshëm që mbesin prore dëshmorë dhe martirë të luftës çlirimtare të Kosovës. Prandaj, pa zgjatur shumë, autorëve të këtij libri suksese dhe urime për forcën krijuese. Si zonjës Hanım Shahe Ilazi, edhe për ty, zoti Nusret Plana. Mirë se na erdhe, unë nuk do ta zgjas më shumë. Shpresoj se je i disponuar që të thuash disa fjalë, si arritë ta krijoni këtë libër, keni arritur ata që keni synuar, dhe do më zonë base nga fundi, sepse kemi dëgjuar shumë që është folë rreth ngritjes e një parku përkujtimor, deri ku është kompleksi, deri ku është arrit, dhe ka gjasa që të ngritet apo jo. Ju faleminderit. E nderuara dhe shumë respektuara zonja ambasadore e Republikës së Kosovës, zonja Shkëndije, të nderuar bashkëdhëtar, vëllezër motra, të nderuar të pranishëm, të dashura familje të dëshmorëve dhe martirëve të kombit, sepse kudo që të shkosh, do t'i takosh familjet e martirëve dhe dëshmorëve të kombit, sepse janë shumë. Janë shumë edhe në këtë libër që po i promovojmë sot në Stockholm, me përkrahin e jashtëzakonshme dhe të pakursyer të zonjës ambasadore, e cila nuk ka rreshtur për të na përkrahur asnjëherë kur kemi pas kërkesa të kësaj natyre që të promovojmë libra, filma dokumentar, dokumente të rëndësishme, arkiva që kanë peshë të madhe, jo vetëm edukative, jo vetëm kulturore, por edhe shkencore, edhe kombëtare dhe historike. Unë sot jam i privilegjuar që jam para jush, sepse më njihni shumë mirë dhe ju njih shumë mirë. Kjo është kënaqësia reciproke që më bën të ndihem mirë që jam në mesin tuaj, sërish për herë të tretë apo të katërt, i nderuar i bashkëluftëtari im i Bashkim Hoti, i cili është këtu në mesin tonë dhe nuk ka përtuar të marrë një rrugë të gjatë dhe si thot populli t'ia bëjë një argat edhe kësaj vepre, sepse i ka bërë argat ushtri çlirimtare të Kosovës dhe tri ushtrive tona çlirimtare. Një respekt shumë të veçantë për ardhin e ti me ekipën e ti televizive. Unë jam gati që 10 ditë në për Evropë, në disa qendra evropiane. Fillimisht me 18 nëntor e kam promovuar këtë libër që jemi bashkautor me të nderuar në bashkëveprimtare dhe bashkëluftëtare në Mshaj Lazi, e cila ju dërgon për shëndetje shumë të përzemërta, dhe në munges edhe të kushteve materiale, por edhe në munges të rëthonëve tjera, edhe për shkak të shëndetit bukur të rënuar dhe një moshet të shtyra, e nuk ka mund tjetë prezencët në mesin tonë, me gjithë dëshirën e saj, a e mori pjesë vetëm në Vienë, në ambasadën tonë, kur promovua këj liber, thash me 18 nëntore kemi promovuar në Prishtinë, me 21 nëntore në Vienë, me 22 nëntore në Mënhen, me 23 nëntor në Bruxelles, mbrëm
e kemi promovuar në Hag, dhe sonte po e promovojmë në Stockholm, në kryqëtetin e Suedis Mike. Në asnjë mënyrë dhe në asnjë rast nuk mund të ikë emocioneve të dashur vëllezër dhe motra njeriu kur flet për këtë libër, sepse, si që tha dhe recenzenti i këtij libri, si po përmërovat sonte, zotri Shyqa, është një libër shokues me plot kuptim në fjalës. Me kompetencë para jush mund të them që është një nga librat më shokuese në historinë botërore. Pse? Sepse flet e argumenton shkencëtarisht me fakte, me dokumente, me gjakun e fëmijëve tanë, vrasjen makabre të 1432 engjëjve tanë, të fëmijëve tanë, të moshave të ndryshme nga 0 deri në 18 vjetë. Sinqerisht po ju them, po të kisha fuqi magjike, ama bashkunën në botë nuk do ta leja pa e promovuar këtë libër, sepse është i shenjtë me plot kuptim në fjalës. Thash bën fjalë për 1432 fëmijë të vrarë nga Serbia fashiste dhe 130 të zhdukur. Deri në atë shkallë të qmendurisë ka shkuar regjimi pushtues i satrapit Ballkan Milošević, saqë ka masakruar falni edhe dhjetra nëna shtatë zana që janë në këtë libër me emër dhe mbi emër dhe që janë masakruar në muajin 6, 7, 8 dhe 9 të shtatë zanisë. Ky libër pra është i shkruar me gjakun e fëmijëve tanë dhe jo nga Hanum Shah i Lazë dhe Nusret Plana. Ne jemi vetëm përgatitësit e këtij libri, ndërkaq ata e kanë shkruar dhe po ju them pak edhe me keqardhje, është përgjegjësi edhe intelektuale jona, edhe institucionale, prej nivelit lokal deri te niveli presidencial i Republikës së Kosovës, që ky libër promovohet kaq vonë, që ky libër del në dritë kaq vonë. Imaginojeni të dashur vëllezër motra, nderuar ambasadore, mas 20 viteve e promovojmë një libër që bën fjalë për gjenocidin serb mbi popullin tonë përgjithësi e mbi fëmijët në veçanti, dhe që flet dhe argumenton barbarinë dhe mizerinë mbi 1432 fëmijë, dhe me përgjithësi edhe intelektuale dhe historike ju them që ky nuk është numri i fundit, ka edhe më shumë. Kur ka qitë në dritë këtë libër bashkëveprimtarja dhe bashkëluftëtarja ime Hanum Shah i Lazi për herë të parë në vitin 2012 libri në vritën engjujt, ku kam qenë dhe redaktori ati libri vet, asaj që thot populli halal i qoftë për gjithë atë punë që e ka bërë dhe ka qitë në dritë vrasin e më shumë se 1370 fëmijëve, mu më ka zgju kurreshtja se redaktori ati libri të punojme dhe më shumë, të zgjerojmë dhe të pasurojmë materialet reja dhe ja kemi arritë për fatë mirë e për fatë keqë edhe pa përkrahin institucioneve tonë, përkatësisht pa përkrahin e Ministrisë të Arsimit dhe të Ministrisë Kulturës, edhe të komunave tonë, cileve ua kemi bërë kërkesën me muaj të tërë, para se të dalë në dritë këj libër dhe për habi, aje kërkesë e ju në ka asë në vesh të shurdër. Jam moralisht i obliguar të ju them që po të mos ishte përkrahje financiare gurbetçarëve tanë në përgjithësi e atyre të Münchenit dhe të Stuttgartit në veçanti, ky libër sigurisht do të vonohej edhe më tepër. Është për keqardhje, thash edhe njëherë që ky libër është shumë i vonuar. Duke qenë i tillë, Serbia fashiste dhe motutje merr guximin ta luajë rolin e viktimës dhe ne të na akuzon për kriminale. Po e shenë edhe vetë atë lojen absurde të të ashtu quajturës drejtësinë ndërkombëtare me themelimin e një gjykate raciste, fashiste, me plot kuptim në fjalës, që quhet gjykata dhoma speciale, e cila edhe analfabetat e dinë që është ngrit mbi baza të krimeve të supozuara, dhe ju e dini që drejtësia, më falni, drejtësia me supozimi nuk merret, drejtësia merret me fakte, me dëshmi, me argumente, me emra, me mbiemra, me datë, me ditë, me orë, me minutë, dhe krejt ato i keni këtu, të dashur dhe zërë motër. Dhe me thonë, gjithë faqe
e këti libri është evolosur me gjakun e fëmijëve tanë, me emra dhe mbi emra, me datë me ditë, edhe rrethonat në cilat janë vra, edhe emrat e kriminelve të cilët janë me qindra, me mija. Dhe kjo Evropë është quajtur demokratike, edhe më tutje e përgdhel këtë Serbi fashiste, cila krejt bota e din që i ka shkaktur gjenocid edhe të tjerve, edhe kroatëve, edhe bosnjakëve, edhe shqiptarëve, në fund shekullën 20, dhe i ka shkaktuar humbjen e më shumë se 500.000 viktimave. Dhe sot, ajo kërkoset, edhe balen lartë e mbon, edhe mburët që ka bërë viktime, mburët që ka vra gra e pleq, mburët që ka vra gra shtatë zëna, mburët që i ka dhunu më shumë se 20.000 femna shqiptarë, dhe mburët që i ka vra më shumë se 1.432 fëmijë shqiptarë. Dhe ju e dini që sot e kësaj dite i ke më shumë se 1.650 zhdukur. Edhe kjo është përkeqardhje që Evropa vazhdon të trajtoj këtë Serbi të përgjakur me gjakun e kroatëve, shqiptarëve, të bosnjakëve, vazhdon të trajtoj si të përgdhelur në Ballkanit. Nuk do të kisha zgjatur shumë, sepse çdo fjalë e imja do të ishte tepërt, por sinqerisht ju them të dashur vëllezër motra, kushdo që do të ketë mundësi prej neve, mundësi edhe morale dhe materiale dhe logjistike dhe institucionale, letë në përkra dhe letë në ndihmon që ky libër të shpërndohet anë këndë botës dhe bota ta kuptoj, sepse të vetëm në mesazh ky libër ka që të mos barazohet viktima me kriminalin, gjë që është në sistemi Evropës, fatkesisht, e është qytetur demokratike, sepse po i thret për ditë luftetarë të lirisë, duke i akuzuar si të dyshuar për krimet, edhe komandantat e ushtrisë lindtarë të Kosovës, ndërka që kriminalet shëtisin të lirë, sot e 20 vjetë, asë njëri për tyre, asë nuk ftohet, asë në rolin e dëshmitarit, asë në rolin e ekzekutorit, asë në rolin e urdhërdhënësit. Dhe prandaj, i vetëmi qëllim, sinqerisht po ju them, i promovimit këti libri gjithandaj Evropës dhe botës është sensibilizimi i opinionit evropian dhe botëror për krimit dhe barbaritë serbe mbi shqiptarët, në përgjithësi, mbi fëmijët në veçanti. Libri është përkthyer në gjuhën angleze, dhe më thani njëti libri është edhe anglisht edhe shqip. Përmbajtja e tij ju thash është tepër shokuese, i ka më shumë se 600 fotografi me ngjyra, janë më shumë se 515 fotoportrete të fëmijëve të vrarë, kur ata kanë qenë gjallë, ndjes paqin, kur kanë qenë të shëndosh dhe kur kanë qenë, dhe më thanë, para se të vritin, dhe që tash janë ngritë në këtë libër, që lirisht mund t'ju them, është libër lapidar, libër monument i historisë tonë më të dhimbshme, por më të përgjakshme të fund shekullit 20. Dhe mesazhi i këtij libri pra është që shqiptarët në veçanti ta luftojnë harresin e kujtesës historike të dashur vëllezër motra, gjithë e dini, gjithë shka jeni këtu prezent, asë njëri për juve, ama bash asë njëri nuk jeni ardhë nga qefi, nuk i keni lëshu strojt, trojt tona stërgjushore prej qefit. Të gjithë, ama bash të gjithë keni ardhë nga dhuna, nga diskriminimi, nga vrasjet, nga helmimet, nga dëbimet që ne ka bërë pushtu si sërbë gati dy shekuj më radhë. Duke qenë se jemi të tilë, kemi bërgjë të mos harrojmë, sepse harresen edhe më tutje vazhdojmë të kemi kushtimisht, po them, defekt gjenetik. O vëllezër e motra, si mund të harrohen more 1.432 fëmijë që 20 vite, kur si kemi përmendur? Ku janë ata udhëheqësat e institucioneve tonë të Republikës sonë që është ndërtuar dhe është themeluar në gjakun e këtyre fëmijëve? Pse heshtin? Shtrohet pyetja, 20 vite. Unë në shajm lefi dhe revolte shumë shpesh mos më zeni për të madhe, sepse është e pa mundrë që të flitet për 1.500-600 fëmijë të vrome dhe të mos kesh emocione. Jo mërës edhe na jemi prej gjakut dhe prej mishtë, ata e në fëmijë tonë. Se cili për i tyre ka mund me qenë te u të imja, rinese imja, se unë jemë babaj dy vajzëve. Se cili ka mund me qenë fëmijë juja dhe jonë, ata tonë tjenë, se s'kanë mund me dalë për një barku. Si mund të harrohen, si mund të mos përmendin kur, si mund të mos ju ngritet asnjë lapidar që 20 vite, asë një përmendore.
Dhe prandaj, zotri Shyqe e përmendi edhe përpjekjet e bashkëautorëve në Mshaj Lazë dhe në Shqiptlana, që besa edhe profesor doktor Rezart Galica, do mos dëshmërisht duhet përmendë dhe të falenderohet, sepse është përgatitës teknik i këti libri dhe i dizajnit të kompleksit memorial për fëmijit martirë të Kosovës 1989, cili ka punuar me vite që këtë kompleks memorial të finalizohet një ditë dhe të ngritët aty ku e ka vendin, ku ne kemi insistuar që një vite më tepër, mu përbol aeroportin ndërkëmtare dhe mjeshari, dhe aty e kemi caktuar një vend, një sipërfaqe për një hektarësh, ai kompleks memorial dhe të ketë në një farforme edhe pamjën e një mini parku nacional, sepse në obelisk, i cili do t'jetë 30 metra i lartë dhe 20 i gjërë, do t'jetë edhe një murë për kujtimorë, si që ka para pa dizajnuasi, profesor Rezart Galica, në të cilin murë për kujtimorë do të shënohen dhe do të skaliten në altarin e lirisë në atë obelisk, emrat e këtyre më shumë se 1432 fëmijëve. Sakt e dim që është numri më i madh, sepse ka raste aq trona, aq shokuese, sa që ju them me dhimbje të madhe, edhe shumë shpesh të parezistueshme, sepse jam përballë me prindrit e këtyre fëmijëve që një vjet ju kam shku shtëpi për shtëpi, lagje për lagje, qytet me qytet, qytez me qytez, edhe u kam përtri dhimbjet që jam një shumë keq, por më mirë vonë se hiq. Ka raste që ushtria dhe policia fashiste serbe i ka dhënuar fëmijët tanë, vajzat tanë, 7, 8 vjeç, 9 vjeç, 19 vjeç, dhe ato prej ati dhënimi, prej saj barbaria dhe mizërie kanë vdekë, i dim me emra dhe mbi emra, por nuk kanë pas forcë nënët dhe babat e tyre të najapin as emrat, dhe më thonë dhe i mbjetë parezistueshme, shokuese, që dhe bota do të tranditit dhe do të preket thellë ndërgjegje njerëzimit, kur dalin në pa, në shesh krejt këto fakte ka që dhimshme. Por tash për tash, do shta mi u shpigu pak edhe elementet e kompleksit memorial fëmijit martirë të Kosovës, tash për tash, në ka hasë shara në gosht, për fatë keqë, sepse rrasë qeveria dhe mbet në gjysmë ndërtimi këti kompleksi memorial, sepse kemi hesht 20 vite, por ma nuk do të heshtim, dhe emrat atyre fëmijive do t'jenë edhe në gjdo pëmë, sepse do të mbilën 1432 pëmë, të janë një loj pëmë e tipit japonez që rritën edhe në Kosovë, që mbetën të gjelbërta gjithastin të vitit, në gjdo pëmë do të skalitet emri dhe mbi emri i fëmiju të vrarë, data e lindjes dhe e vrasjes. Në 400 të vitit do të mbilën lullet fresk të natë si përfaqe prej një hektarësh, dhe ai kompleks memorial do tjetë njëra nga referencat më të dhimbshme të historisë sonë të fundit dhe të përgjakshme, fund viteve 98-99, por që do të prekë thellë, thash ndërgjegjin edhe të shqiptarëve që kanë fjet, edhe të miqve tanë ndërkëndëtarë të gjithën dhe Evropës dhe botës, sepse jo rastësisht kemi kërkuar që ai kompleks memorial të ngritet përballë kompleksit memoriale dhe mjeshare, sepse vetëm familja jeshare i ka 13 fëmi të ekzekutuar në të barbari dhe mizërit sërbis fashiste. Vetëm familja Moqolli i ka 21 fëmi të vram. Krejti kini me emra, me mbi emra, me fotografi. Në Poklek janë vram 26 fëmi, 57 civil, 26 fëmi. 21 kanë qenë vetëm familjes Moqolli. George Robertson publikisht pa të thënë, ku është dënë të kuptoj të vërtetën pse është dashtë të ndërhyjmë, do mësë dëshmërisht, në Kosovë, në aspektin humanitarë dhe ushtarak, letë vje në poklekun e drenicës martire dhe të shë, qëka kanë bërë këta barbarë? Leqë i kanë vrarë, por i kanë djekë, i kanë bërë shkrumë e i, për t'i shdukë gjurëmët e barbarisë të tyre. Por e dini fort mirë të dashur vëzër motra dhe gjithë botë, e dini që gjaku, kurë në kurës nuk bëhet ujë. Krimi, kurë nuk vjetrohet. Por kriminelli duhet të dënohet. Kriminelli nuk duhet të falit, me asnjë kusht. Kjo është gjak që nuk falit. Dhe prandaj, nuk duhet asgjas, por duhet më tepër të
bashkëbisedoj me juve, sepse kështu po e praktikoj kudo që po shkoj. Thash mërënda 10 dite, gati 6-7 promovimi kanë ndodhë në disa qendra evropiane, dhe me 6-10 ky libër do të promovohet në Strasburg të Francës. Pastaj, pas vitit 3, do të vazhdojmë me ndihmen në veçanti të gurbeçarëve tanë që kurrë në kurrës, nuk kanë rreshtur së ndihmuari dhe së përkrauri për vrepet të tila. Ne do të promovojmë gjithandej Evropës, Amerikës, Australisë, Kanadas, Azisë edhe Afrikës, se dhe atje kemë ambasadën edhe në Afrikë, dhe thjesht do të informojmë botën që në Kosovë ka ndodhë gjenocid. Dhe po u akuzuar për gjenocid Serbia fashiste, kurrën e kurrës stabilitet në Evropë nuk do të ketë. Evropa sot e 100.000 vjetë le të kuptoj dhe le të dhe mirë që shqiptarët kudo që janë, janë faktor stabilizues nëse trajtohen dinjitetshëm. Nëse trajtohen si qytetarët rendit të dytë, si që po trajtohen që 200 vjetë, shqiptarët përherë do të jenë faktor destabilizues. Sepse ata robrin nuk e durojnë datë. Ju faleminderit shumë.
me u e për tri plak të dhimbjeve nënëve dhe babalarve të këtyre fëmijëve pas 20 vitësh, as pak nuk ka qenë e lehtë. Dhe këtë punë në teren, që është dashtë me bërë në teren, ju thash, lagje për lagje, qytet për qytet, qytes për qytes, fshat për fshat, shtëpi për shtëpi, më është dashtë me bërë kryesisht vetë me ekipën time, duke u munduar të kursej bashkë veprimtarën time, bashkë autorën time, Hanëm Shaj Lazës, se ju të rëgohë është 73 vjeqare, por është një grua e jashtë zakonshme, një advetare shkëllqyshme, edhe ka qenë luft, edhe autore shumë librave, dhe duke u falenderuar mundit të saj, dhe librit të saj e vritën e njëjt, unë kam marë guximin që t'i hymë në bashkë autorësi këti libre dhe t'a plëtsojmë për aqë sa ka nevojë të plotësohet ky projekt dokumentar, sepse ky libër vërtet është i veçantë. Nuk është vetëm libër, është monument, është lapidar, është historia vetë. Nuk e kam pas lehtë, sinqerisht pju them, dhe 3 muaj rresht kam bërë thirrje publike edhe në Facebook, edhe në media, edhe në televizione, edhe në gazetë, edhe media të shkruara dhe elektronike, dhe duke qenë i bindur dhe optimist që ai zëri im kam betë edhe më tuti karakteristik të popullim, i shumë vojtur, kam shpresu që dhëtë në përgjigjen më shumë. Po, me gjitha te, unë nuk jam i paknaqur, sepse nga 1432 fëmijë të vrarë, jenë më shumë se 515 fotografi të fëmijëve tash, portretet e tyre. Dhe kur te shfletoni këtë libër, vërtet dhëtë binderi për të satën herë që qdo fëmijë është më i bukur se tjetëri. Konë rasë më të bukur në botë nuk ka së rasë shqiptare. Dhe e vërtetoni edhe kur e merë një libër me gjithse libëri, për me e shpërnda e dini fort mirë që nuk është i lehtë, sepse vetëm prej Brukseli dhe rësa e rëdha këtu, i kisha 30 libra që do në thëtë 42 kg. E ju e dini që 42 kg i pagu, gogja, para o kushtojnë, edhe prej Prishtinë dhe rënë Bruksel, dikun rrëth 5-600 euro kanë kushtu veç dhe rësa e nërë qitu. Dhe është e dhemshme kje që po e them, por me gjitha te shpresoj që kuj liber do të pasurot edhe më tutje dhe jam shumë optimist që jo shumë largë 90% s'po them 100% të fotoportreteve të fëmijëve të vrarë do t'jenë në këtë liber. Sepse brenda një viti arritëm t'i grumbulloj më shumë se 500. Dhe tash ata print kër e shohin fëmijën e vetë që nuk është aty, por vetëm është një karamfili kuqë, detyrimisht që i obligon ata të jenë më të zëshëm edhe më këmë gullës të në afrojnë fakte dhe argumente, shtesë përkatsisht fotografit e tyre, dhe prandaj duhet besoj para jush që me ndihmën e gurbeqarëve në veçanti, sepse shtetën edhe më të uti fatke si është e kemi në gjumë, ne do të arrim shumë shpet të përkëthejme dhe në gjumë në Gjermane dhe Frenge këtë liber. Dhe insistimi im dhe i bashkoptorës time ka qenë që kjoj liber sa më shpet të promovot dhe të botot në anglisht, frëngjesht dhe gjermanisht. Ja rrethëm në anglisht dhe jo rastësisht e kemi caktuar promovimin e këti libri me 20 nëntor të këti viti ka qenë insistimi jonë që të promovot në gjitha qenë dhe evropian dhe botrore, sepse 20 nëntor është dita botrore të drejtave të fëmijëve. Unë kam ditë mirë që nuk mundet bashkë në qatë ditë me u promovu në gjitha qendrët e evropian dhe botërorë, mirë po të fillohet. Dhe për fatë mirë me 18 nëntorë fillur Prishtinë, me 21 nëntorë në Vienë, me 22 nëntorë në Mënhenë, me 25 nëntorë në Bruxelles, me 23 nëntorë në Bruxelles, me 25 nëntorë më ramë në Hagë, sot në Stockholm, me 6 djetorë dhe të promovuat në Strasburg, ju thash, dhe pas vitit 3, për fatë kanë fillu të këthjelen edhe ambasador tonë dhe ambasadore tonë, edhe pse u a kam bërë kërkesën para 2 muajsh që promovohet kjoj liber me 20 nëntorë, një 10 për i tyre, 2 ambasadore, njëre për i tyre është ambasadore e në këtë që është prezente Shkëndia, një 10 për i tyre kanë qenë ma të zëshëm, ma këmë ngullës, dhe kanë respektu kërkesën e bashkotore që kjoj liber të promovohet për ditën botërore të drejtave të fëmijëve, për katësisht për 20 vjetorin e qlirimit Kosovës nga poshtuesi serb, dhe 20 vjetori intervenimit humanitarë dhe ushtarak të NATO-së në Kosovë, që për mes këti libri t'i falenderohemi edhe me gjithëta ndërkomtar në veçën t'i shtetëve të bashkuarët Amerikës në krye me NATO. Kështu që shumë përshpresoj që këj libër tashve që ka marrë të marrën, brenda 10 ditëve që në ndësa qendrë evropianeve që u promovua sukses shumë,
do të vazhdojmë pas vitit të ri ta promovojmë gjithandaj Evropës, Amerikës, Kanadas, Australis, dhe bota leta ketë në dorë këtë produkt shqiptar, të përgjakshëm, të dhimshëm, për dhe krenar, sepse duke u derë gjithë këtë gjak dhe në themel të fëmijëve tonë, nënë dhe babëllarëve tonë, i kemi dhe ambasadat tonë, gjithandaj Evropës dhe botës, dhe po e gëzojmë lirinë, dhe po e shijojmë këtë lirinë së bashku, edhe pse me dhimbjet më dha, edhe pse dhimbjet në u përtrinë me tërmetin që ndodhe në Shqipëri nënë, dhe në u përtrinë plakë dhimbjet më dha, gjitha të vdekje, gjitha të viktima, të randa shumë, por fatkesisht edhe këto janë pjesë e këti realitetit hidhur dhe trajekt shqiptarë. Unë du pak me prezentu Nusretin, pak ma tepër, se Nusretin krejt botën nuk në ka bo një nonë, po mundi me bua vlazën e motra edhe pa u konë nonë. Grunë Nusretit ko motër, bile jëmë konë veshatore, kër jënë martu. Edhe e di krejt që ka ka përjetu Nusretit gjatë luftës, që ka përjetu gruja ti, me qike në madhe, qysh kanë kalu edhe qysh ka bo Nusreti mi bo qëto libra, qysh ka hek mi bo i ka bo prej fillimit krejt me lek dveta, krejt me njerës dveta, kërkush kur gjo nuk i ka ndimu as e ka kontribu as një lek, as një metelik. Tani ma vonja kanë fillu pak me ndimu, se kjo ka qenë krejt kone dhe në luft edhe familje në ka pas krejt vetëm. Kështu që kjo pak një prezentim pak ma ingusht për dhëndrin të Nusret Planin, që në mburëm shumë e te. Unë pak e shpletova se e pas librin. Unë i kom pas libra të të por për librin shumë fantastik që ke bo për natën, që është një jek nga të rallë që ke bo, si shumë fantastik. Pas të e ki terrorin që unë e kom shpe, po në vishë një dy herë e kom këshyrë, se s'ku mujtë me këshyrë, se është shumë i ngarku me fotografita, kom thonë herën e kalume. Ky libër më pëlqen shumë a shumë. është i shkruar në stilin enciklopedik, dhe më thonë, mosh me mojtë si enciklopedi për jetën e këtyne fëmijëve, edhe mosh me prezentu ku do që shkojsh si enciklopedi të luftës tonë. Dhe më thonë, të humbje vashë në dhoja që këna ba. Më më pëlqej shumë stili thjeshtë, që nuk ka nga arkesa, se fotografit e fëmijëve të rëgujnë flasin vetë, edhe vrasja flasin vetë. Më pëlqej shumë që ke emrat e vrasëve, aty ku i ke gjithë, dhe me thënë emrat që janë caktë, edhe unë kësha pas qefë që këta me prezentu, për shemëll, tash kam e qenë protesta kunder ndamjes Mimit Nobel Henkes, që na mujna me marrë këtë libër të me prezentu me atë rast që me pose cilët njerës a i madhështon, i ngërit ata njerës që kam bo këso krime. Kështu që për Nusretin, jashtë Nusretit si shkrimtarë, s'kena që kemë fullë, më thonë është të melu si Radio Spar, Kosova Lirë, luftetar i UQK-s për ditëve të para nuk kanë, s'kemi që ka me thonë aty kur gja. Unë e përgëzoj shumë për mundimin e ti, që banë, do thëtë, që është të mundu me eliminu pak botën për gjitha të gjona që ka ndodhë në Kosovë. Kjo është libër shumë i qëllu. Vërtet e shumë e vështirë të t'ju shpjegosh të tjerëve krimet e qetnikëve serbë në Kosovë. E shumë e vështirë sepse askush nuk e besonë, dhe vetë ata që kanë përjetuar mbi kurrizëm, mbi shpatullat e tyre, nuk e besojnë që kanë shpëtuar atyre krimet shenjëzore. Ju e provat mbi supe, nësa ne shqiptarë e Shqipërisë, e ndjem kër ju erdhët në Shqipëri, ashtu cop-cop, por sot lexova një thënie të një gazetari italian, kur theshte shqiptarit dhe malit, supet nuk i të kurën kur, pra i mbjet tonë çdo gjëje. Knajsejme sot që vi për të pajnë takime e vlitës kosovarishte, sepse ata fëmi që mbijetuan krimeve në Kosovë dhe erë në Shqipëri, sot u këthujen në Shqipëri si ushtarë të Republikës Kosovës për të shpëtuar vlitës të tyre. Pra imaginoni dikur erë cop-cop me roba pa roba të dhunuar për dhunuar, dësa sot erë në Shqipëri dhe po shpëtojnë qytetarë shqiptarë. Kjo është ajo e vlitësërve ta, ne me vlitësër gjaku, nuk në ndajnë gjaku.
absolutisht nuk në ndanë asgjë. Sepse nëse Shqipëria do ishte me Kosovën, që dikur, ne do ishim vërtet më të fortë. Do ishim të pathyesh. Do ishim një kom që kur si kemi bërë dem komeve tjera, vetë se në kanë coptuar, vetë se në kanë vrarë, vetë se në kanë dhunuar dhe përdhunuar. Ne s'kemi dhunuar, pushtuar dhe vara s'kend. Ne thjesht kemi mbijetuar dhe mbi supet tona kemi duruar dhe pritur vetëm rufet e tjerë. Që si faleminderit për jush, faleminderit profesor. Faleminderit. Faleminderit. Më lejoni t'i përcjell urimet edhe përshëndetje ambasadorit të Shqipërisë, zotit Virgjir Kule, i cili e kishte konfirmuar ordjen, po për shkak të gjërave që ndodhen, kishte punë dhe e pati të pamundur të jetë këtu. Mirë po, ai më ka treguar se ka përcjellur punën e profesor doktor Nusret Pullanës që nga ditët e para, keni bashkëpunuar, më tha se pjesëmarrja e tij ishte domosdoshme në fakt, sepse i dinte edhe dokumentarët që i keni realizuar edhe gjatë luftës, edhe pas saj, e njifte shumë mirë veprimtarin tuaj. Si do që tjetë, ne kemi kone kufizuar këtu, filluam pak edhe me vones, juftoj që të shoqrohemi atje dhe mund të bisedojmë kështu më për afër, nduket se edhe zonja Zyra Fete kishte një lajmërim, atër ta shfrytëzojmë rastin me që është këtu, diçka lidhur me ndimat. Nuk e kam letë foli pas profesorit Nusret Plana, Une rasisht erdha sot, nuk e disha shumë për mbajtjen, po kur e pash që Nusret Plana dhe bëhet fjalë për fëmijët e Kosovës, do të thotë, më shtua edhe një herë gëzimi që visha në këtu bim, sepse Nusret Plana tash po më përngjan, kom dëgju edhe për libra ti të ma hershëm, nuk më i të thëmë që i kom lexu, mirë po kom dëgju që janë libra shumë me vlerë, mirë po kjo liber është shumë i veçantë, edhe për shkrimin që e bënë kjo sante, më përngjan në Njonus Korshak, është një mjek gjatë luftës dytë botërore, i cili edhe pse u liru nga nazistët gjerman, prapa i vendosi të vdes me fëmijët për cilët ai kujdesej. Themelusi veprat e tij janë bazë për formimin e konventës ndërkombëtare të fëmijëve, Jonas Horshak. Ai ka shkruar edhe librin e drejta e fëmijëve për respekt. Faleminderit shumë, edhe jam shumë e lumtur që sot jam këtu, sonte jam këtu. Të dashur vëllezër dhe motra, sot ishte në plan të bëhet shpalosje e formimit të grupit nismetar të Fondacionit Albana në Suedi. Por ne nuk jemi mirë, sepse si qëto është Isa Bëlletini, unë jam mirë kur është mirë Shqipëria. Dje ndodhi një nga tërmetet më shkatrimtare të historisë Shqipërisë. Ditë tragjike për familjet e viktimave dhe të lënduarve, si dhe për vendin e gjithë shqiptarët kudo që ndodhen. Në këtë ditë zi e kombëtare, Fondacioni Albana shpreh ngushëllimet për familjet e viktimave dhe ju uron të lënduarve shërim sa më të shpejtë. Fondacioni Albana është në bashkëpunim me shoqatat e tjera për organizimin e ndihmave për nevojtarët. Në faqen tonë në Facebook gjeni informacion të më holseshëm. Në kushtet e tilla tragjike, kur shqiptarët duhet të tregojnë vlerën e solidaritetit kombëtar, Fondacioni Albana fton të gjithë shqiptarët anë këndë botës të bashkohemi të gjithë për të përballuar pasojat e pa llogaritshme të kësaj fatkeqësie kombëtare. Ne shqiptarët në Suedi jemi përgjigjur për herë thirrjeve të Adhëut. Jemi bërë bashk në rastet e caktuara. Për të kapërcyer këtë fatkeqësi, ne shqiptarët e Suedis po tregojmë forcën e solidaritetit kombëtar dhe duke bërë përpjekjen të ndihmojmë të gjithë me mbledhjen e fondeve, me mbledhjen e veshmbathjeve, në sigurimin e strehëve për të mbijetuarit. Kemi disa shembuj të mirë në këtë drejtim. Doja ta përmendja shoqatën e vajzave shqiptare të Suedis, të cilat vajza janë rritur këtu në Suedi. Ato vetëm deri para dy orëve kanë të bua 700.000 korona suedeze. E thash vajzave, sepse ka dhe vajzat. Po,
Vlezër dhe motra, dua ta përfundoj këtë fjalim me poezin e Zyrafete Manajt, të cilën e ka shkruar dje. Ah, Shqipëri, 26 nëntor 2019. Sot doja të mos ecte ora. Tiktaku si kur me sëllë të dhimbjen, e minutat shkullnin nga një copë zemër nga unë. Sot natës dishat javraj ardhjen, shoqe e vdekjes po bëhet. Sa me plas palëtën e ashtit e ma fundos shpresën e jetës. Ash Shqipni, dhimbja ime, me plagët e tua mbështilët trupi im, me zvdekjes Shqipni ta putha balin, sa heri gëzoheshim jetës në gjdo zgjem. Ju faleminderit. Jemi me profesor Nysart Planën. Sonte e promovoj veprën tjetër për viktimat fëmijë në Kosovë, në luftën e fundit në Kosovë. Unë do të drejtoj dy pyetje. Zoti Plana, ju disa herë në legjatët që sa bombat, potencuat se libri është dalur, mirë po, me gjithë të është vonë. Pse me ndoni se është vonë? Dhe besoj që është vonë edhe unë, po cilat e në arsye që kjo veprë doli kaq vonë? Pashmangshëm që duhet t'i falenderohemi autorës së parë të këtij libri, në fakt edhe të librit para prak, avritën e njëjtë, profesoresha së ndëruar dhe bashkëluftëtarës time Anëm Shaj Lazi, e cila e ka botuar në vitin 2012 librin avritën e njëjtë, dhe i cili libri ka trajtuar vrasin e më shumë se 1370 fëmijëve, dhe duke qenë e redaktori atij libri edhe unë, më kanë ngacmuar kur rreshtja ta plotësojmë dhe ta pasurojmë edhe më shumë, duke e pa që po i mungojnë fotoportretet e fëmijëve të vrarë, dhe aty e kisha dhimbtën më shumë. Dhe propozimin që ja bërë Anëm Shaj Lazit, përkatësisht motrës time, sepse ashtu e quaj, sepse e kam edhe bashkëluftëtare, aja nuk hezitoj fare të me përkrahë dhe tha po, e plëtsojmë, e përplëtsojmë, bile, edhe e pasurojmë edhe në meni kapitull të, të fotografive të fëmijive në përmalit e Drenicës dhe gjitha ndaj Kosovës të dëbuar nga dhuna sërbe, të fëmijëve të hequr keq, pa hangër, pa pitë, plagosur, të ikur, të lemerisur nga friga e thikave të kasapit të Ballkanit Milošević. Me një fjalë, pas vitit 2012, së do 2019, fundi 2019, kur po e promovojmë për ditën botërore të të drejtave të fëmijëve, këtë libër i cili për fat të mirë, edhe pse me vonesë, ka dalë mjaft i kompletuar, sepse është përkthyer edhe në gjuhën angleze dhe mesazhi i vetëm i këtij libri është të mos barazohet viktima me kriminalit dhe kriminalit të dënohen dhe të akuzohen për bold gjykatës së drejtësisë ndërkombëtare në Hagë. E jo të ndodhë absurdi tash të akuzohen luftëtarë të lirisë përkatësisht komandantët dhe ushtrisë lindore të Kosovës, që është një lloj i absurdit e vetë, është çu i generisa. Kështu që po them, edhe pse është i vonuar, megjithatë është një libër lapidar, është një libër monument i historisë tonë më të dhëmshme, por shumë krenare sepse po voloset një dhimbje e parezistueshme e fëmijëve tanë martirë, të cilët në krahasim me popullatën që e kemi pas me 2 milion shqiptarë të Kosovës, 1432 fëmijë të vrarë dhe 130 zhdukur janë një numër tepër ekstrem i madh. Profesor, lidhur me obeliskun, me monumentin që do të ngritni, besoni se do të ngritet shpejt apo do të marrë kohë? Po shpresoj shumë që me daljen e dritë të këtij libri, përkatësisht me promovimin e tij gjithandaj qendrave evropiane dhe botërore, më në fund do ta prek ndërgjegjen e pushtetarëve tonë, përkatësisht të shtetit tonë apo organeve kompetente të institucioneve tonë, në radhë parë Ministrisë Kulturës, që është dashur të merret me ngritjen e këtij kompleksi memorial, edhe pse kemi bërë kërkesën më tepër se një vit dhe në parim është përkrahur nga qeveria Haradinaj, por për fat keq rrasë qeveria dhe projekti mbet në gjyshme. Pas promovimit të këtij libri, duke sensibilizuar botën që ka qenë një numër enorm i madh i këtyre fëmijëve martirë, mendoj edhe pse jemi të vonuar, megjithatë viti 2020
duhet të na gjej me zbulimin e këtij obeliski që do të jetë një nga referencat më të dhëmshme të historisë sonë të përgjakshme por krenare. E kuptoj. Profesor, ku më parë ju keni bërë promovimin e veprës për terrorin serb në Kosovë, në një harkor gati 100 vjeçar, Qendrën Kulturore të Kosovës. Mbaj mend se promovimi ishte madhështor dhe se është pritur shumë mirë në qarqet suedeze. Pyetja ime është, nëse jeni në një huri të ndonjë iniciative, qoftë individuale apo institucionale në Kosovë për botime të reja, duke pasur parasysh se në Kosovë është bërë terror i madh, në Kosovë kanë nën shumë viktima, të cilat sot duhet të dëshmohen, duhet të publikohet jeta dhe veprat e tyre. Përmes televizionit Alb të Suedisë, ju bëj thirrje, shfrytëzoj rastin të ju bëj thirrje institucioneve tona të Republikës Kosovës, në veçantë atyre që janë kompetente për grumbullimin e materialeve sensitive, për arkivat dhe dokumentet që janë tepër të rëndësishme, edhe që e gjithë bota e din që i kemi, i posedojmë, por ato duhet të finalizojmë në vepra, edhe duhet të përgatisim edhe akt akuzën, edhe krahas akt akuzës për gjenocid, të dalin në dritë shumë më shumë libra, filma dokumentar, materiale, arkiva, dokumente, fotografi, që i kemi me miliona, dhe prandaj ju bëj thirrje që jo t'ua lënë në dorë individve, përkatësisht idealistve, këto punë që u kanë lënë që 20 vite rresht, por thjesht të mobilizohet Akademia e Artit dhe Shkencave të Republikës Kosovës, e Artit dhe Shkencave të Republikës së Shqipërisë, edhe të asaj të shqiptarëve të Maqedonisë, përkatësisht të Shkupit, të bëhen bashkë dhe të bëjnë thjesht një ekip kompetente për t'i ngrit në piedestalin e shkencës dhe të artit dhe të kulturës këto vepra të cilat janë të domosdoshme edhe pse me vones, por janë absolutisht të domosdoshme për opinionin vendor, por në veçanti për atë ndërkombëtar. Profesor, unë dua të falenderoj në emër të shikuesve të televizionit Albse për gjithë kontributin që keni dhënë. Të uroj për përurimin e veprës që bëhet sot. Meqë është pragë nëntori, është festë nëntori, pavarësisht nëntori kësaj radhe erdhi për lutje për gjithë shqiptarët. Cili do të ishte një mesazh juaj për festën e 28 nëntorit? Askush nuk e ka dëshiruar që ky 28 nëntor të na përgjaket siç na u përgjak me tërmetin që ndodhi në Shqipëri nën dhe të gjithë jemi me lët në sy dhe zemrat na u kallën nga vujtja dhe nga dhimbja që po e përjetojmë për gjitha këto viktima të cilave edhe më tutje nuk ju dihet numri i fundit, por megjithatë ne jemi të shquar në popullet shqiptar që në rastet fatkesive, në rastet tragedive, në rastet të luftrave, të burgjeve, ne jemi shumë kompakt, jemi grosht bashkuar, jemi një popull unik që sidomos në rastet të dhimbjeve dhe të fatkesive bëhemi unik, bëhemi të bashkuar dhe uroj që kështu të vazhdojmë të bashkuar edhe në kohë paqe e jo vetëm në rastet të tragedive dhe të fatkesive kombëtare. Faleminderit zoti Plana, faleminderit, je shumë i mirësuar në komunitetin shqiptar në Suedi. Po, si që përmendi edhe profesori Nusret Plana, ideja e këti promovimit të librit, që është në fakt një libër dokumentar, është një libër me të dhëna faktike, ka qënë që të bëhet për të shënuar 30 vjetorin e konventës ndërkombëtare për të drejtat e fëmijut. Do me thënë e promovuam këtë libër, po krasaj do të bëjmë edhe një konferencë shkencore në ambasadën e Kosovës, e cila do të mbahet me 4 vjetore, e cila gjithashtu shënon konventën e të drejtave të fëmijot, mirë po kësa here ajo organizohet me Save the Children të Suedis, e kemi bë për disa arsye. Një nga to është që Suedis të shprehi mirë njohje për punën që ka bërë në Kosovë, për promovimin e të drejtave të fëmijot, të bëjmë një komparacion ose krasim me të drejtat e fëmijot në një demokratici të avancuar si që është Suedia me atë në Kosovë, ti prezantojmë të arritura tona dhe njëkohësisht mëtojmë që kjo konferencë në fakt të shënoj një piknisje për të bërë konferenca të tila të këti lojë edhe në vitet në vijen. Dhe më thonë me këtë besoj që përmbyllim këtë vetë mjaft intenziv për këtë 6 muajor, për aqë kosa jam unë në Suedi. Fillimisht dua ta falenderoj ambasadën e Kosovës dhe mbi të gjitha edhe ambasadorin Shkëndijë Gecë Sherifi. Që nga ardhja e ambasadorës së re, aktivitetet tona të përbashkëta janë rritur shumë dhe pa ndihmën e ambasadës nuk do kishim mundësi natë që të bëjmë gjitha këto organizime. Kështu që në të ardhmen kemi para pa tash vjen, do të thonë, koha e pushimeve, pak po sidoqoftë dua të përkujtoj se ky është vetëm viti i parë i Unisë organizat.
Ndërsa për vitin e dytë ne parashohim tre fishimin e aktiviteteve. Edhe në bazë të faktit se antarësia jonë është rritë jashtëzakonisht shumë, po edhe në bazë të faktit që kemi filluar të pranojmë dhe ndihma të fuqishme, edhe nga shteti suedez, po edhe nga organizata tjera që do ta mundsojnë trefishimin e aktiviteteve tona. Besoj që këto dy ditët e kaluara kanë treguar që ne si popull, përkundër faktit që jemi popull i vogël, një komb i vogël, jemi po ashtu shumë të fuqishëm kur jemi të bashkuar. Unë mendoj dhe besoj fuqishëm se shqiptarët si komb dhe si popull, vetëm duke u bashkuar më shumë, do të jemi të pasurshëm. Sa më shumë veta do të ishin që shkruajnë dhe mirën me këtë tematik, e mira do ishte më e madhe. Profesor doktor Nusret Plana, si që më rëtë vesh, nuk ishte për herë të parë në Stockholm, ka qenë edhe herave të tjera, ka promovuar edhe librat të tjerë këtu, dhe ishte edhe sante, si që patë dhe për cëllet edhe juve, ishte prapë, por vetëm Nusret Plana. Do thotë, ky emër lakohet të në kohën me librat e këtil, me tematikat të këtila, në Stockholm, por edhe në kryshtetet më transhishme të Evropës, ma dje edhe në botë. Do të ishte shumë mirë që jo vetëm krijues, por edhe persona përgjegjës nga Akademia Shkencave dhe Arteve të Kosovës, të nxisin këtë krijim të ri, të sjellin dëshmi, të sjellin materiale, pa marrë parasysh çfarë janë ato. Do të jenë tronditse, do të jenë pikëlluese për ata që e lexojnë, por ajo që ka ndodhur në fund vitet e shekullit kaluar, dhe sidomos gjatë luftës çlirimtare të Kosovës, të dëshmohet sa më shumë që të jetë e mundur. Sepse, siç u tha, edhe sot e kësaj dite, kriminalet po trajtohen në botë sikur të ishin viktima, ndërkaq viktimat po trajtohen sikur të ishin kriminal. Puna e Nusret Planës është jashtëzakonisht e madhe. Nuk besoj që ka fjalë që mundem me përshkru punën e tij, sepse efekti i saj është jashtëzakonisht i madh, është historik, mendoj. Konsideroj që është i vonuar pak, por me gjitha ta është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Ka 4 ditë që kemi formu grupin inicius të Fondacionit Albana, aty jom zgjedhur unë koordinatore dhe po bëjmë përpjekje që ta shpalosim programin e fondacionit ton këtu në Suedi. Fondacioni Albana ka një karakter gjithë përfshirës, është për unifikimin e shqiptarve nga gjitha trojet shqiptare dhe ka një platformë posaçme për diasporën. Edhe shqiptarët në Suedi ju kanë përgjigjë gjithëherë thirrjes për atë vej, kështu që kësaj radhe ju përgjigjen edhe Fondacionit Albana, sepse ka karakter unifikues dhe është i dobishëm për shqiptarizmin. Shumë bukur. Zonja Losha, këtë ditë, këtë ndodhë, ndodhë një fatkeci natyror tek populli ynë në Shqipëri, ju e dini. Unë jam në dini që ju keni angazhuar rrjetin e juaj për të ndihmuar. Deri ku kanë shku ndihmat, sa keni të buar, si quhet rrjeti juaj që bën ndihmë për mbledhjen e ndihmave këtu në Suedi? Të gjitha ndihmat që Fondacioni Albana ka mbledhur, ato shkojnë drejt për drejt në Shqipëri, kështu që nuk kam qasje në shumat konkrete, mirë po ato po bëhen transparente në vazhdim, do të thotë nuk e di rezultatin përfundimtar, mirë po e di që ka shumat caktume, pastaj ka shtëpi, ka veshmbathje, ka qadra, ka ushqim, tash për tash, si që na kanë lajmru nga Fondacioni Albana atje, thuhet që ka mas shumë ti nevoj për qadra, për ushqim edhe veshmbathje.